dhënë pëlqimin në shkrimin për konstituim të kuvendit, e në anën tjetër gjykata kushtetuese ka thënë se ka pas shkelje të kushtetutës me rastin e zgjedhjes së nënkryetarit të pesë, zotit Nenad Rashiq, i cili edhe është në kundërshtim me rregulloren e LDK-s, edhe është në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës, kështu që presidentja nuk ka pasur të drejtë ta nënshkruaj konstituimin e kuvendit, dhe ajo është në shkelje kushtetuese edhe duhet të jap dorëheqje. Kjo prish punë. Diçka tjetër prish punë edhe si duket këta provojnë edhe një herë të shkojnë me Nenad Rashiqin, sepse e ndëgjuam edhe ish-kryetarin e kuvendit Dim Albashën, i cili në farë mënyrë nuk e pranoi vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe kjo, nëse këta përsëri shkojnë në formën që të zgjedhin dikend, që nuk e propozon në këtë rast, asnjëherë lista serbe nuk do ta propozoj Nenad Rashiqin, i cili është zgjedhur kësaj radhe me votat shqiptarëve. Shqiptarët e kanë votuar në gjitha komunat, vetëm në Podujevë Rashiqi ka marrë 300 vota, edhe në komuna tjera shqiptare ka marrë vota, domethënë serbët e dinë këtë, dhe në këtë rast konsiderojmë se Rashiqi nuk është zgjedhur me votat e serbëve, por është zgjedhur me votat shqiptarëve, edhe ai nuk është legjitim, edhe nuk është përfaqësues i denj e interesave të komunitetit serb. Gjithnjë po them sipas serbëve, nuk po them unë që prej meje se ai nuk i përfaqëson, por po them bazë asaj që përfaqëson lista serbe, edhe komuniteti serb që i kanë votuar deputetët e listës serbe, edhe ata e duan që përfaqësuesit tyre në kuvendin e Kosovës, sepse pozita e 5 apo nënkryetari i 5 nuk ka asnjë rëndësi për të prolonguar në këtë formë dhe për të shtyr zgjedhjet deri në pafundësi, sepse vërtet kjo s'ka kuptim edhe është e tepruar. Nga gjitha analiza, profesor, unë kuptova që si të futet LDK-ja, si mos futet në qeveri, po shkon në histori. LDK-ja? Po, LDK-ja do të shkoj drejt, jo, nuk mund të them shurjes, por luftë për të siguruar pragun, sikur do t'i vijë puna sikur partisë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, e cila në vazhdimsi prej themelimit vetëm në rastin e parë ka pas një numër të konsideruar vota, gjithmonë pastaj ka luftuar për pragun. Edhe njëjtë do t'i vijë, sepse është e pashmangshme me thyrja. Në LDK thyrjet bëhen keq. LDK-ja gjithmonë, edhe në kohën e Rugova, edhe ka munduar Rugova, por megjithatë Rugova nga një përqindje e madhe që e kishte nuk ka arritur të ruajë dhe ka pas përçarje edhe në kohën e Rugovës. Më pas Rugovës e dima thyrjen e madhe mes Sejdiut edhe këtij zotit Daci, edhe pastaj kuvendi Karrika e kështu me radhë gjithmonë. Tani kjo thyrje nuk o duk fort, por kjo thyrje është jashtëzakonisht e madhe, sepse 135 deputetët, edhe ata 30 të cilët janë ndryshuar në momentin e fundit, ajo është thyrje e cila nuk mund të kapet. Andaj LDK-ja po shkon drejt një katastrofe, edhe për momentin jo Abdigjiku, por as Hoti nuk do të mund ta rimëkëmbke, sepse edhe Hoti do të ishte njëjtë, edhe po të kalonte Hoti do të kalonte njëjtë me 160, me 140, domethënë dikon do të ishte aty ngjajshëm. E në këtë rast unë mendoj që Lumir Abdigjiku është fajtori kryesor që nuk e ka dhënë dorëheqjen e paravukueshme, edhe ta liroj partinë, shkojnë në zgjedhje apo ta mbajnë mandatin derisa të bëhen zgjedhjet nga baza, sepse si duket edhe ata delegatë e kuvendit të LDK-s janë delegatë të cilët ju ka kaluar çdo mandat, sepse më të LDK-s ka pas zgjedhje, edhe ata dëshirojnë ta ruajnë atë karrikë, edhe pse nuk ka po atë privilegje të cilin e kanë brenda partisë, edhe kanë dashur që këtë ta ruajnë nëpërmjet Abdigjikut edhe dëshirës për të kapur diçka nga resoret qeveritare. Edhe nëse Kurti i lëshon pe, kjo do të ndodh, edhe unë jam edhe le të ndodh,
le të ndohë se vërtet është keq nëse shkojmë edhe në një palë zgjedhje. Edhe pse zgjedhje, po mos të ishte kjo LDK tani e përqarë. Unë jam i bindur që zgjedhjet që do të shkonin në fund të prillit ose në maj do të jepnin krejt një rezultat tjetër. Vetëm është mirë që mos qëllohet ndonjë datë që diaspora shqiptare do të vinte në Kosovë, do të votonte masuvikisht siç ka ndodhur me rastin e zgjedhjeve 28 dhjetorit. Them, tani është gjendja edhe më keq, meqense vazhdoi Lumir Abdigjiku. Tani edhe nëse shkojmë në zgjedhje mund të rritet pak. LDK-ja derisa të tjerët, LDK-ja edhe Aleanca do të luftojnë për pragun, mu për shkak të këtij kuvendi famkeq i cili vërtet ka ndiku keq në perspektiven e LDK-s, por edhe të mundësisë që opozita në Kosovë më në fund të spaku të fuqizohet, ose të vjen në pozitën që ishte në zgjedhjet e shkurtit vitit të kaluar, sepse tani shtrohet pyetja, pse Lumir Abdigjiku në hyri në koalicion në zgjedhjet e kaluara kur kishte pozicion shumë më të fortë, dhe mund ta merrte gjysmën e qeverisë, edhe mund të futeshin marrëveshje edhe për presidentin. Ai tash kur është në një pozicion shumë më të keq, kur ti mund t'i jap 4 pozita qeveritare, por më njëherë pas zgjedhjes së presidentes Kurti ata mund t'i shkarkoj pa asnjë problem. Edhe do të duhet vepronte në atë formë Kurti, sepse vërtet ky nënshtrim i Lidhjes Demokratike, partisë parë në Kosovë, është i pa arsyeshëm, i pa dëshiruar, edhe nuk e don as elektorati i vet, sepse unë e njeh shumë mirë elektoratin e LDK-s. Ka shanse që të keni ndonjë parti tjetër që mund dalë nga LDK-ja në çarje aty? Që ndonjë, se çarja është, por që të marrë iniciativën, Hoti apo ndonjë tjetër? Pat disa, po them disa media, apo një media, nuk e di cila ishte, që dha një informat, besoj ishte fake news, lidhur me